Do të flasim për Kosovën, një uroj mirëseardhjen mentor Nazarko, si konica.al. Faleminderit Nazarko që je këtu. Pas zgjedhjeve të 6 shtetorit në Kosovë, duk sikur po frynte një erë e re, paktën analistët analizuan si të tillë, por pas 25 marsit u rikthyem tek ai fitili që duket se ndizet nga momentin moment në Kosovë. Përse nuk po gjen paqe Kosova? Sepse ajo që po luhet është shumë e rëndësishme, e ka përcen rëndësinë e asaj polemikave të brendshme që po zhvillohen aktualisht në Kosovë, ka vlerën ndërkombëtare. Dialogu Serbi-Kosovë ose Kosovë-Serbi është tashmë një çështje për të cilën po përplasen fuqitë e mëdha, Bashkimi Evropian me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm para pak ditësh, në datën 21, dy ministrat e jashtëm të Francës dhe Gjermanisë bën një editorial ku ftonin qeverisjen në Kosovë që të përfshihet sa më shpejt në dialog, pa e përmendur përpjekjet që po bëhen, paralele që po bëhen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga ana e tyre po flasin për rifillim dialogut, me njëherë sa të mbyllet, sa të zgjidhet çështja e qeverisë dhe të mbarojnë zgjedhjet në Serbi, gjithashtu duke lënë të kuptohet një lloj primati të Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë dialog. Sa që është në favor të një primati të Shtetit Bashkuara të Amerikës? Madje ka thënë që nuk do të negociojë me Lajçak, që është i dërguari i Bashkimit Evropian. E vërteta është, domethënë, në vijim të kësaj që ishim duke thënë të dy, që praktikisht ky rivalitet i fuqive të mëdha globale e Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuara të Amerikës po projektohet edhe në thellimin e rivalitetit brendshëm Kosovë, ku zoti Kurti ngjan se është rreshtuar me linjën evropiane, pra me linjën franko-gjermane, e cila përfaqësohet nga negociator që me gjithë respekti nuk është i profilit as Mogherini dhe as të baroneshës Ashton që ishte më përpara, ndonse tani që është faza për mbyllje dialogut do duhet kishte një profil më të lartë në pikpamje europiane. Ndërkohë që zoti Thaçi është rreshtuar qartazi, ndoshta në mënyrë më arrogante se ç'duhet kundër linjës evropiane. Vërteta ose ajo çfarë do duhet që të ishte, që duhet ndodhte është që palët në Kosovë në këtë moment të rëndësishëm historik, kur papritmas ka një interesim kaq të madh për ta përmbyllur një problem që krijua ose që nisi rrugën e zgjidhjes 20 vjet më parë, të ishin bashkë. Të ishin bashkë jo thjesht si faktor politik kosovar, po si faktor politik kombëtar, madje edhe Shqipëria të ishte bashkë me ta. Po ku ndahen pra? I ndan egoja, i ndan ambicia, ku ndahen? Pikë së pari ndahen Kush do shkojë të firmos? Supozoj ai ishte problemi kryesor. Ndonse kur shkojmë në terma real, shembulli i Rugovës është një shembull brillant, është shembull i shkëlqyer për historinë moderne të Kosovës dhe për historinë moderne të kombit shqiptar, nëse duam. Rugova në konferencën e Rambujës në vitin 1999 ishte një figurë e pakontestueshme e politikës kosovare. Ishte i testuar, ndonse ato ishin zgjedhje të cilat nuk kishin legjitimitet të plot nga pikpamja formale. Dhe megjithatë ai lejoi që në një mënyrë, po themi thjesht të shpallur, të ishte zoti Thaçi kryesuesi i grupit të Rambujës. Një diçka e cila s'kishte vlerë praktike, sepse Thaçi megjithatë ishte përfaqësues i një UÇK-je që ishte të ndarë, që kishte 2-3 grupe, dhe megjithatë Rugova ishte ai që fitoi zgjedhjet menjëherë mbas çlirimit të Kosovës. Në këtë kuptim, çështja se kush duhet kryesojë negociatin është një çështje pa rëndësi praktike, sepse po imagjinojmë një situatë në e cila u verifikua në fakt para një apo më shumë 2 muajsh, kur zoti Thaçi ftoi, në fakt Shtëpia e Bardhë ftuan zotin Kurti që të merrte pjesë në negociata me zotin Vučić në Shtëpinë e Bardhë. Do duhet të ishin praktikisht 2 negociatorë nga ana e Kosovës, zoti Kurti dhe zoti Thaçi. Është krejtësisht pa kuptim të imagjinosh se cili kryeson një dyshe ku të dy, po themi, krerët e shtetit do të kishin po themi valencë të njëjtë, fuqi të njëjtë në atë vendimarrje që do të... Ndërkohë që Serbia shkon vetëm me Vučić. Nuk e ka këtë rivalitet të brendshëm. Nuk e ka këtë rivalitet të brendshëm. Zoti Vučić njihet, po në fundit ne shqiptarë nuk do të zgjidhim dhe punët e Serbisë, njihet si një nga regjimet, po themi, më autokratike ose më të kontrolluara të Evropës. Por në fundit kjo nuk është një gjë e cila do duhet na shqetësojë ne. Zoti Vučić pritet që të hyjë në zgjedhje, që do ta konfirmojnë atë, dhe me njëherë mbas këtyre zgjedhjeve ai është nën presionin amerikan që të shkojë në një marrëveshje me Kosovën, e cila edhe për këtë arsye ngjan se
e vënë në pozitë vështirë zotin Kurti në raport me gjyqin e historisë. Marrëveshja e cila unë supozoj, mendoj, duke interpretuar shenjat që vinë nga kancelarit, qoftë nga zyra e zotit Grenell, nga zoti Grenell personalisht, nga këshilltari për sigurinë kombëtare, nga ekspertët amerikanë që janë përfshirë, apo dhe nga ekspertët evropianë, unë supozoj që do të jetë një marrëveshje maksimale, parimesh, e shkurtër, në cilën do të ketë vetëm disa parime për shembull ku pranohet të dy subjektet, në momentin kur do të afirmosin Thaçi dhe Vučića, apo Kurti dhe Vučića, apo nuk e di kush do jetë kryeministër, nuk e di se si do zgjidhet kjo çështje. Praktikisht Serbia e njeh Kosovën. Marrëveshja e Brukselit, për shembull, është marrëveshje në cilën dy palët nuk kanë firmosur përballë njëra tjetrës. Marrëveshja që pritet nënshkruhet, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të investuara edhe duke u imponuar përballë Bashkimit Evropian, do të jetë një marrëveshje në cilën Serbia detyrohet ta njohë Kosovën dhe ta pranojë atë si partner. Pra njohje kufive, garancitë se nuk do ketë konflikt armatosur në vitet e ardhshme mes tyre dhe një marrëveshje reale, plot, një marrëveshje me anekse ngjashme me atë Dayton, ngjashme me atë të Ohrit, supozohet se mund të negociohet nga Bashkimi Evropian. Mendoj që ky është një skenar për cilin nuk është folur, për këtë doja që ta thoja këtu tek ju. Kështu që këtë kuptim zoti Kurti dhe në një farë kuptimi është tërhequr nga një lloj përgjegjësie historike, në cilën nëse janë të vërteta gjithë ato skenarat konspirativ se zoti Thaçi do bëj lëshime, se marrëveshja mund të jetë problematike, etj. Akuzat cila në fakt nuk fajsojnë vetëm Thaçin, por fajsojnë edhe këtë administratën republikane të zotit Trump. Atë kjo është një arsye më shumë që zoti Kurti të merrte pjesë negociata dhe jo të tërhiqej prej tyre. Me një fjalë, nëse do ta përmbyllja këtu për të dhënë mundësinë pyetjes tënde të radhës, ajo çfarë po diskutohet dhe që i ka dhënë kahje tjetër zhvillimi raport me 6 dhjetorin është dialogu, është fundi i dialogut që është ndruar në çështje jo thjesht Kosovës, por në çështje globale. Pra ka të drejtë Kurti kur thotë që e rrëzuan amerikanët se nuk donin që t'ishte ai aty, sepse duan mbyllin një marrëveshje që e kanë negociuar dhe dakorcuar me Thaçin. Zoti Kurti është një personalitet i madh i politikës kosovare i cili krijoi me të vërtetë dhe ka krijuar, supozoj edhe tani, një shpresë të madhe për zhvillim, shpresë të madhe për ndryshim. Për shkak se ai përfaqëson dikën që ka rezistuar joshjes së sirenave të pushtetit, ka respektuar parimet e veta, ndonë se ato kanë qenë përplasur me muret e bashkësisë ndërkombëtare, me muret e qeverisjes së mpashme këto 20 vjet, por në lidhje me këtë çështje kishte drejt se kush erdhoi etj. Zoti Kurti ka thënë gjëra që me të vërtetë janë kontradiktore. Për shembull, ai ka thënë që mund ta ketë rrëzuar Grenell, por në kohën në kullën e akademizmit amerikan që është Harvardi, ka thënë se Rusia po bëj gati për grushtin e tretë shtetit në Ballkan. Edhe tashti unë shikoj se cila lidhje ekziston midis këtij pretendimit të fundit se ishte Rusia mbrapa e grushtit shtetit që do ta rrëzojë atë dhe Grenell apo se si bashkëpunojnë ato, dhe se si ndërlidhet me qëndrimet e tij mundësia që Bond Stili të largojë, siç ishte kërcënimi i administratës amerikane për shkak të sjelljes së kësaj qeverie. Unë mendoj që zoti Kurti ka humbur, ka kohë edhe pak, ndoshta, një shans historik. Kosova duhet të jetë, insistoj, duhet të jetë bashkë një lloj siç ka qenë në ngjarje të krahasueshme me këtë të dialogut që pritet të përmbyllet në Shtetet e Bashkuara, bashkë në Rambuje, bashkë në Vjenë, dhe zoti Kurti do të mund ta luante këtë rol udhëheqës brenda një formati politik të përbashkuar dhe jo një formati ndarës ku ai thotë se unë do udhëheq dialogun, unë do sjell ndryshimin, unë do fitoj shumicën, etj. Pa zoti Kurti do duhet që të ngrihej mbi traditën e mirë të politikës kosovare që ka qenë e bashkuar në ngjarje të tilla historike. Ndërkohë që flasim për marrëveshjen e madhe, për dialogun me Beogradin, nuk ka një qeveri në detyrë, një qeveri të rrëzuar në kuvendin e Prishtinës. Nëse parlamenti nuk e do një qeveri Kurti apo një qeveri të vetëvendosjes, a nuk është më e drejtë të mbahen zgjedhjet siç do dhe vetëvendosja? Ka një rrafsh diskutimi që është rrafshi kushtetues. Në rrafshin kushtetues, siç e kanë bërë ditur qoftë ish antar gjykatës kushtetuese, zoti Kadri Kryeziu është njëri prej tyre,
qoftë edhe ekspertë cilët janë më afër qeverisë, për shembull, pash një ekspert italian që më duket se është këshilltari i zonjës Osmani, qoftë ekspertë edhe të Shqipërisë me të cilët unë jam konsultuar, qoftë edhe me leximet e mia, rrafsin kushtetues është tërësisht normale që mbas rënies së një qeverie të vazhdojë legislatura, të vazhdojë mandatin nëpërmjet krijimit të një qeverie tjetër, mandati i cili nuk do duhet të ishte dhënë përsëri partisë parë, sepse u pa qartë që 2/3, mbi 2/3 e parlamentit votuan kundër kësaj qeverie. Kështu që në këtë kuptim mendoj që legjislatura do duhet vazhdonte. Sigurisht, këtu kanë gabuar nga pak të gjithë palët. Zoti Thaçi ka gabuar me mënyrën se si e ka menaxhuar këtë periudhë, me mënyrën se si ka menaxhuar konsultimet. Është krijuar keq kuptim lidhe me atë se sa do duhet ishte koha e pritjes për mandatin që ai në fillim e dha zotit Kurtit, për mua më duket pak jo realist, duke pat parasysh Kosova, një lloj si gjithë globi përballet me pandeminë dhe çdo ditë e humbur ishte e rëndësishme për të shpëtuar jetë njerëz, duke pat parasysh që kemi si shtat dhe ju një qeveri pa legjitimitet parlamentar, një qeveri e cila nuk komunikonte me parlamentin, e cila nuk mund të çonte përpara asnjë ligj, asnjë reformë, asnjë pako fiskale, se tani po flitet për pako fiskale 1.2, 1.3 miliard, palët ndjehen sikur po kanë hyrë në zgjedhje. Pro zgjedhjeve janë në pikpamje kushtetuese, në zgjedhje shkoj vetëm nëse parlamenti vendose për një gjë të tillë. Parlamenti nuk ka vendosur për një gjë të tillë. Mund të shkohet nëse zoti Kurti imponohet nëpërmjet protesta popullore, duket sikur ai po e luan me këtë skenar. Protesta e sotme për shkak. Protesta e sotme që u quhet test performance është një mesazh jo thjesht për gjykatën kushtetuese, por edhe për të thënë atë që ne nuk do lejojmë tranzicionin në qeveri të ardhshme, ndonse duket qartë që fuqitë e mëdha globale po presin një tranzicion të qetë pushtetit. Dhe zoti Kurti... Po presin, apo po e shtyn, apo po ndërhyn, apo janë në kulisat e diplomacisë? Po e bëjnë nga pak të gjitha. Në momenti kur Kosova, çështja e Kosovës është ndruar në çështje globale, është afër mend që në një tabel shau aq të vogël si çështja e Kosovës kanë futur nga pak duar që të gjithë, përfshis Serbinë. Serbia, unë imagjinoj që përtej asaj çfarë besohet në teoritë konspirative që gëlojnë me shumicë në këto tavolinat tona, mediatike edhe virtuale, është interesuar që të mos ketë marrëveshje tani. Serbia është e interesuar të blejë kohë, sepse nën këtë natyrisht Serbia këtë e ka njëkohësisht edhe momentin më të mirë, janë paradoksale. Ka momentin më të mirë sepse zoti Vučić me njëherë mbas zgjedhjeve të cilat do t'i fitojë me shumicë dërmuese, e ka maksimum në legjitimitetin për të arritur një marrëveshje që do jetë problematike për të. Do të ulet me Thaçin përballë dhe do të firmosë një marrëveshje si palë barabartë. Por në ndërkohë po ju thosha që gjithë fuqitë globale Serbia përfshihen këtë tavolinë shau të vogël që është Kosova, janë duke lëvizur nga pak lojtarët e tyre në mënyrë të tillë që Kosova të destabilizohet. Në këtë kuptim, interesi kombëtar, interesi Kosovës, interesi kombëtar që partitë politike të jenë bashkë. Dhe në këtë unë e shoh problematike gjithë zhvillimet. Do të thonë jemi në një situatë kur klasa politike në Kosovë nuk i ka marrëdhënie të mira me Shqipërinë, nuk i ka marrëdhënie të mira me Perëndimin. Si ka marrëdhënie mes tyre? Kryeministri s'ka marrëdhënie mes tyre, kryeministri kritikon Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti kritikon Bashkimin Evropian, të dyja sjellje të gabuara, ndërkohë kur duhet të ishte e kundërta. Serbia është duke përfituar për faktin që ka një konjunkturë ndërkombëtare të favorshme dhe tu duhet të hapë edhe një pistë tjetër. Zhvillimet në rajon janë të ndërlidhura me njëri tjetrin. Bashkimi Evropian apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë asnjë interes, ju më pyetët për zgjedhje, nuk kanë asnjë interes që zgjedhjet në Ballkan të ndodhin në mënyrë të njëkohshme. Sepse kjo do të thotë zgjedhjet nga të gjitha analistët konsiderohen si momentet e arta të ndikimit të fuqive të mëdha jo miqësore, siç janë Rusia, siç janë Kina, apo pse jo dhe Turqia në për të ndërhyrë në fatin e demokracive në Ballkan. Dhe fuqitë perëndimore nuk kanë asnjë interes që dyert për këtë ndikim të hapen njëkohësisht në Kosovë, nëse bëhen zgjedhjet në Kosovë, në Serbi ku po zhvillohen, në Kroaci, në Maltëzi, në Maqedoninë e Veriut, pse jo edhe në Shqipëri. Në këtë kuptim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo është ajo fili lidhës i zhvillimit në Ballkan, janë të interesuar që në kuadër të kësaj marrëveshje që pritet të firmoset, dhe unë besoj që do të firmoset marrëveshje kuadër brenda aktiviti?
brenda aktiviti, para se fushata amerikane të arrinë në të pikën e vetë më të lartë, unë besoj që ata kanë interes që Ballkani, perimetri rreth e përqarë Kosovës të jetë sa më i stabilizuar, sepse ata duan që ta paraqesin firmosin e kësaj marrëveshje. Si një fitore, si një paqe të Ballkanit. Si një paqe në Ballkan. E imagjinoj edhe skenografin në të kopshtin me trëndafilat të shtëpisë Barku, ku dojnë gjithë liderët e Ballkanit. Dhe bashkë për këtë arsye, edhe në Shqipëri ata nuk janë të interesuar për zgjedhje. Dhe bashkë për këtë arsye, faktorët caktuar në Shqipëri janë duke luajtur me faktorët caktuar në Kosovë në mënyrë tillë që ta pengojnë një marrëveshje kuadër e cila në një farë mënyrë ngjan sikur favorizon Thaçin apo ngjan sikur favorizon Kurtin, por në të vërtetë ka ardhur koha me kuptuar që kjo marrëveshje duhet kryhet tani dhe është në favor shqiptarëve. Kam dhe dy pyetje, se në fakt jemi jashtë kohës tashmë. Hashim Thaçi ka thënë që pas Shkurtit nuk është i interesuar që për një mandat tjetër. Mendon që vërtet do të tërhiqet nga politika? Kjo është nga ato pyetjet, domethënë, prej fallxor që unë nuk kam qenë asnjëherë i zotë. Është deklarata e presidentit në detyrë. Unë mendoj, supozoj që jo, një luftëtar politik si ai, domethënë me eksperiencë kaq të gjatë, imagjinoj 29 vjeç që është Rambuje, vështirë se do të tërhiqet. I ka deklarata taktike, supozoj, sepse natyrisht mund të ketë një periudhë pauze, nuk e dim këtë, por kjo nuk ka rëndësi për fatin e asaj tablos përgjithshme për cilën folëm deri më tani. Pam Albin Kurtin në një takim me Shpend Ahmetin. Dim shumë mirë çfarë ka ndodhur marrëdhënien mes tyre, nga gjuha e trupit në takim ndjej një lloj sikleti do të thoja në komunikimin sy me sy. Megjithatë, kishte edhe afrimiteti i dikurshëm. Mund të bëhet fjalë për një rikthim, një bashkëpunim të dyve? Unë mendoj që ka rrjedhur shumë ujë për momentin kur ata janë ndarë. Natyrisht zoti Kurti ka zgjedhur ditën kur ka shkuar dhe kur zoti Ahmeti nëse hym në interpretime hollësisht të kësaj natyre, zoti Ahmeti e ka lutur që ai të shkojë ta vizitojë, se ka thënë ka shkuar në gjithë komunat edhe më të vogla nuk ka ardhur në Prishtinë. Pra Shpend Ahmeti i interesuar ta afrohet me Albin. Domethënë këtë kam parë nga interpretimi këtyre shenjave të domethënë që janë të parëndësishme për tablon e madhe për cilën folëm, por zoti Kurti me gjithë dëshirën që të kontrolloj një fet madhe për shtetin mbi 50%, e di që për të arritur një maksimum votash, unë supozoj dhe e pranoj për të mirë qenë faktin që ai mund të jetë lartë në sondazhe tani, ndonse sondazhet janë fluktuante në gjithë botën. Pse jo, nëpërmjet takimit me Ahmetin, i cili megjithatë nuk ka fuqinë që ka patur momenti kur fitoi zgjedhje, ti bëj thirrje dhe vota të moderuara që mund të identifikohen me Ahmet, por ky ishte një leximi tjetër është afrimi ose bashkëpunimi qeveri komuna më e madhe, ndonse në një kuptim kjo është një qeveri pa legjitimitet, siç e kemi thënë. Këto ishin disa për leximet. E fundit, gjykata kushtetuese në analizën tuaj do të jap një vendim që do t'i qetësoj pak ujëra apo do ndes fitilin e trazirave? Po, unë besoj që vendimi do të jetë për vazhdimin e legjislaturës, ndonse mund të ketë një pjesë të vendimit i cili ta konsideroj faktin që zoti Thaçi nuk priti që zoti Kurti të jepte një përgjigje definitive të pranimit apo të refuzimit të mandatit, pra do ketë vazhdim të legjislaturës. Unë jam i prirur me besuar një skenar sipas cilit zoti Kurti me gjithë kërcënimin për trazira dhe bllokim të tranzicionit tek pasardhësi i tij Hoti, ka interes që sipas një skenari të ngjashëm me atë Maqedonas apo me atë grek, të lejoj që një marrëveshje e cila mund të jetë problematike. Një marrëveshje si kjo midis Kosovës dhe Serbisë nuk fitojnë dot vetëm njëra palë. Pra të dyja palë do fitojnë, dyja do humbin. Pra ai ka intereset mos jetë në këtë marrëveshje. Gjithë veprimet e tij në këto 4-5 muaj tregojnë që ai është shmangur përfshirës në negociata. Me siguri ai do donte që negociatat t'i përmbyllin të tjerët, ai të tregonte distancim prej tyre. Por në fund, kur të vinte në pushtet, me shumicë të re, sigurisht, më të madhe nga ajo e tetorit, ta respektonte marrëveshjen si marrëveshje të firmosur nga paraardhësit e vet. Ky është leximi që i bëjnë disa miq të mi dhe për cilën unë besoj që ka gjasa të larta probabiliteti. Zoti Kurti është i interesuar që të tregojë distancim nga marrëveshja, por natyrisht pa provokuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat e kanë treguar që kanë mekanizma që udhëheqës kokë fort Ballkanit t'i mbajnë larg atyre zhvillime që janë të rëndësishme për ta
Dhe firmosja një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë nuk është thjesht një marrëveshje që ka lidhje me Kosovën dhe Serbinë, ka lidhje me ndikimin rus. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, demokratët dhe republikanët, Kosova po ndërhyn nga pak edhe brenda kësaj fushatës amerikane, zoti Kurti po anon nga demokratët, janë të interesuar që ndikimi rus në Serbi të kufizohet në nivele akoma më të larta se sa këto që janë sot. Nazarko, faleminderit që ishe në studion e Euronews Albania.